Tmerri nga ballafaqimi me ONM SBA në procesin e vettingut ka detyruar gjyqtarin e famshëm të botës së krimit e korrupsionit në Shqipëri Gjingjoni të dorëzoj çelësat e dy detyrave, me të cilat në 27 vite ka bërë miliona lek llogari bankare prona e biznese duke shitur vendimet. Në datën 17 korrik 2020 plepisti Gjingjoni i ka paraqitur kolegjës kërkesën e parevokueshme për dorëheqje nga dy detyrat e tij zyrtare, gjyqtari apelit dhe antari kolegjit zgjedhor, ndërkohë që nga KLD Meta ka ikur kur këtë institucion e shkriu SBA si çerdhe emrimesh e pazaresh mafioze në drejtësi, bërë prej familjeve Berisha Meta. Veterineri Gjingjoni ka arruar të deklaroj dhe dorëheqjen nga detyra, profesor në shkollën e magistraturës. Kjo dorëheqje nga detyrat në gjyqësor është dredhia e fundit e Gjingjonit për të mos kaluar në filtrin e vetingut, ku është i skeduar në kryelistën e zezë të ONM SBA si përbindësh korrupsioni dhe mbrojtës krimi. Prej 4 ditësh kërkesa e tij është depozituar në KLG me shënimin e parevokueshme, madje e shkruar me gjuhën e dyshes Berisha Meta kundër reformës në drejtësi, procesit të vettingut dhe kundër ONM SBA që e mbikëqyr. Por a ka KLG-ja tagër ligjor për të miratuar dorëheqjen e Gjingjonit, referuar ligjit numër 84/2016 datë 38/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, rezulton se dorëheqja e Gjingjonit është një copë letër pa vlerë sepse është bërë jashtë afatit ligjor të vettingut. Në nenin numër 56 fraksion 1 të këtij ligji përcaktohet pazarje pa asnjë shteg interpretimi. Kjo është drejt për gjyqtarët dhe prokurorët që duan të dorëhiqen nga detyrat mos kalojnë në vetting. Neni 56 fraksion 1 ligji numër 84/2016 thotë: "Subjekti i rivlerësimit ka të drejtë të jap dorëheqjen nga detyra jo më vonë se 3 muaj nga hyrja në fuqi e këtij ligji." Ky ligj ka hyrë në fuqi në datën 8 tetor 2016, por rrjedhoi. Gjingjoni dhe të tjerët e tmerruar si Gjini kanë patur të drejtë për dorëheqje deri më 8 janar 2017 pa u miratuar KPK e KPA, ndërsa Gjingjoni e ka paraqitur dorëheqjen më 17 korrik 2020 ose pas 3 vitesh e gjysmë pazare, duke shpresuar se do ta shpëtonin nga vetting dy shefat e tij Berisha Meta dhe miku Fatmir Xhafaj. Referuar vetëm ligjit, KLG nuk duhet ta miratojë dorëheqjen e Gjingjonit nga detyra, ndërkohë që KPK duhet t'i bëjë me vetting të përshpejtuar procesin e verifikimit të pasurisë dhe integritetit, ndërsa për profesionalizmin është drume pre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.